Shok dhe shoqe, para se me një që kjo video dashta me thonë, nëse doni edhe partën e tretë ku bleju në sen edhe jau prezentoj juve, veç lani like, 800 like ka me ardh parti tretë nëse i bojna 800 like. Kur të shkoj apet në Waiblingen, qytetin tem, ka me bo me Xonin një video me atë magjistarin, se kina bo për 1900 like, unë ja kum lyp qatë video 700 like, kështu që ka me bo edhe me ato një video, veç pritni pak. Edhe boni krejt share qëtë video, t'i bojna sa më shpejt 7000 subscribe ju dua shumë. E knaqë me qëtë video. A jam të po mirë, po. Ah, okej. Hey, shok dhe shoqe, mirë se vini në kanal temin, unë jam Avnori, po qka pi këllëzara shok shoh dhe një që jam Avnori, sot ka pet një video për njerëz dias, çfarë video ka me bon qëtë video nejse, ama në fillim po du mi ju kazu qka kum bli sot, nejse, frizurën e kum prej qështu, nuk është keq se normale kam frizirin tem në qytet temin, po mirë i ka prej, nuk i ka prej keq. Friziri jam edhe qështu e kish prej nejse. Nejse dhe qëtash du m'ju kazu të sene qka i kum ble sot, se ju ka pëlqy video e fundit kë ju kum kazu qka kum ble, që më ka ardhë me post, amo që si i kum ble vet, edhe kena me këqyrë që ato sene, janë do pak sene, tri sene, amo janë okej, nuk kanë kushtu shtrejt, janë kanë lirim edhe për qëta i bleva sot, se si kisha ble hiq, s'kum pas men hiq me ble, amo thash, hajt, e ble, masi ko kanë kaq lirë. Amo shok njëherë du m'ju kalzu qa kum ble para 2 jave që më ka ardhë me post, që kjo ka pas më marrë me post. Oh my god, qëre, shumë e mirë është, ha. Puma, ma keni po 100% na për foto në Instagram, emrin në Instagram e kam qështu që shok, dhe shu që i Avnor veç bëma në aty follow, se aty jam të bo shumë post kohën e fundit, për që ta bëma një follow. Ok, a din qka pe veshi, ja u kazoj edhe juve, qëre. Për të edhe njëherë, se s'po di. Ok, shok, wow, nice, ha, shumë e mirë. Që po eci, po dalë pak, qështu, cëk. Nuk është e keqe, shok, nuk është e keqe, bile është një jumper që më pëlqen mu mas shumë ti, bile më me thotë që tash se është kohën e fundit favorite jumper. Ok, pedeshi, pjo kazoj qitër asene. Oh my god, që shok për videon e fundit hala kam protein, unë kam mirë bele dhe që ka shumë se kohën e fundit jam të pi ma pak. Që të shihet mrena, shok? Nuk është e shishme, besonëm që nuk është e shishme. Amo, ma mirë ish banane se sa vanilla. Vanilla, nëse bleni protein, mos bleni protein vanilla, sa është tepër e keqe. Seni i dytë është shok që kjo majic, që kjo, që të majic e kum bleve që shto, atë për funny, funny, funny. S është që kjo. O, çka ka ndodhur qështu? Okej, që e qëtash. Nuk është e keqe shok, pret po shkoj pak më larg, që qështu shihet. E që qështu shihet kur ta veshi. Hup, e qështu shihet kur ta veshi, qështu s'po rrin mirë, po tash desa të ndreqet, desa të lahet, kjo tani rrin ma mirë, më besoj që rrin ma mirë, inshallah, se qështu hiq nuk është të nejt mirë, amo tepër lira, 5 euro që kjo shumë lirë. Okej. Do më thonë, whoop. Seni i dytë të kanë edhe një t-shirt, po kjo t-shirt të kanë për fitness e bleva, se e kish një material që shtu shuk. Zia jeni të më kuptu, e se besoj që e veshi kështu jashtë, amo kështu për fitness është perfekt që kjo. Për që u kallzoj pak, ma mirë. Amo shumë e mirë, për se që kjo së të mnet, hiq mirë që kjo. Okej, do me thonë, të rrinë trup ma mirë që kjo, edhe nuk janë kështu të firmës, kështu të mirë, amo thjesht është një veç majice thjesht. Okej. Pe vesh edhe qëta për mi u kallzu, që shto shihet nëse e mojt piq tujt larg. Up, do me thonë është një farë materiali që shto që zgjanuat. Okej. Rrinë të une, do me thonë shumë crazy, up, që rrinë ti për pak ngusht, amo jo shumë ngusht, sa për fitness shumë perfekt, se kur fryna, të bo ushtrime, fryet trupi edhe tani rrinë pak ma ngusht, amo që shto perfekt, ha. Oh my god, shumë e mirë se po më pëlqen se Në, fit, në fitness i mesha gjithë tishat, tishat normal, a din çka i vesh edhe jashtë, e ato palide, mi mur. Kështu që që kjo është perfekt. Okej, po pe vesh tash tjetrën, dyqysh frizura, sa ma shumë pe këqyri vetën, aq ma mirë po më duket frizura. Shkojmë te pantollat, pantollat s'këm pas qef hiq me mor, se janë me bira, e me birat, me bira kështu pantolla s'më pëlqejnë shumë, amo ishin kanë për një me ti, për lirë, për qëta, thash, ok, pi marr, edhe të bukra, edhe lirë, pse mos me mor. Nuk janë të këqija, po qëtu, qëtu farsene nuk shihen hiç se si kisha murë, që ishin po, thjesht nuk i shti qëtu mrena, po moj mi shti edhe qëtu mrena se nuk shihen tani këtu jashtë, amo nuk shihen kur t'i veshi, kështu që qështu shumë mira, shumë të mira, pi veshi pantullat tani e marr kamerën ja u kallzoj. Me thonë qëtu janë pantullat, Seni keq që këto janë pak të ngushta, unë s'kam qef, nëse nuk janë qatë shumë të ngushta qërne, amo shihen pak të ngushta, s'kam qef se tani, s'di, s'kam qef shumë të ngushta, edhe nuk i kam qef qëtu bira, nuk i kam qef qëtu bira shok, amo pse jo, hajt. Edhe nuk janë të këqija, shok, ngjyra po më pëlqen shumë. Kam me bo gjithë qysh edhe në i foto, me që t-shirt shkon bili shumë mirë, e qëto pantulla e provova aty në qëtore. Kam me bo edhe foto, kam me qitë në Instagram, kështu që bëmë një follow në Instagram, pjesë e keni, se thonë që shtu, ma shumë që se video, shkruani veç në komente, ciao, ciao. Edhe bëni share!